ليكن يومك للشعب ودادا ليكن حبك للأرض مداد للأرض مداد قلم أنت فكم عبرت عنها وبنيت المجد أطوادا شداد أطوادا شداد أنت يا ملهم شعب أن يبروا عشت كم حققت للشعب مراد للشعب مراد ليكن يومك للشعب ودادا ليكن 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 حبك للأرض مداد قلم أنت فكم عبرت عنها وبنيت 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 المجد أطوادا شداد أنت يا ملهم شعب أن بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين قلندريمي تقن الله جل جلاله زوت تجتسيس صلوات السلامة يدرغن پیغمبر التون محمد عليه الصلاة والسلام رسول التون dhe shokëve dhe familjes së tij dhe atyre që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. E falenderojmë Allahun Azza wa Jall, Zotin e gjithësisë, Zotin e muajit të shenjtë të Ramazanit, i cili krijoi 12 muaj, në mesin e të cilëve krijoi muajin Ramazan, i cili është muaji më i shenjtë i vitit, në të cilin gjendet nata më e shenjtë dhe më e madhe e vitit, ajo është nata e Kadrit. Muaj në të cilin filloi zbritja e Kur'anit dhe në atë mbaroi. Muaj në të cilin ndodhen ngjarje të mëdha dhe të shënuara në histori, të cilat janë krenari për Islamin dhe muslimanët. Por ato ngjarje ndodhen në kohën e burrave, të cilët me trimrin pas imanit dhe mbështetjes në Allahun Azza wa Jall, me trimrin e tyre bën punë dhe gjëra të mëdha me të cilat lavdërohet edhe sot dhe do të lavdërohet deri në ditën e gjykimit ky ummet dhe këta musliman, vllazën besimtar, pasi që hoxhallarët para nesh folën se si muslimanët duhet ta presin muajin e shenjtë të Ramazanit, muajin të cilin me padurim e presin, muaj për të cilin 6 muaj para bëjnë doa muslimant që Allahu Gjelle Gjelalu mu me jabon asip me e prit këtë muaj dhe po ashtu 5 muaj pas ti bëjnë doa që tjo këtë bo kabul Allahu Gjelle Gjelalu e këto bëjnë 11 muaj e muaj i 12 është aji Ramazanit vlazën besimtarë ne do të ndalemi vetëm në një pik, vetëm në një anë të kapitullit të Ramazanit apo të agjerimit, sepse kush ka folë para meje prej hoxhallarëve tonë, Allahu i shpërbleft, ata na kanë mjaftu, walillahi alhamd, e falëndërimi të kanë Allahut me fjalët e tyre, do të ndalemi në ato pika që nuk kanë folë ata, aja është titulli pra i temës është fikhu i Ramazanit apo prej fikhut të Ramazanit sepse besimtari nuk ka mundësi në një ders të ti të përmledh çdo gjë që është thonë për këtë muaj të shenjtë dhe të madh por vetëm pikat më kryesore dhe ato të cilat janë më të ndihshme në mesin ton agjerim vllazni pra dersi jonë do të ketë një tipar të ri që deri sot nuk e ka pas asë një ders, aja është tipari i dersit ilmi, ders i dituris, në pikat shkurta dhe vetëm shenja dhe alarmime për meselet në fjalë duke mos hy në thëllime dhe vetëm duke e cek fjalën më të sakt dhe përfundimtare pa argument. Agjerim të në thëtë të ndalurit nga të ngrënit dhe të pirit prej mëngjesit deri në mbrëmje me njët. Nëse bëhet pa njët, nuk është agjërim. Nëse nuk të hahet buka
Nuk të pihet uji je i smur e kështu më radh, dhe nuk ke bon jet ma gjeru, nuk të bëhet kabul, nuk të pranohet si adunim, por vetëm si lodhja dhe dënimi vetë vetës. Është bërë obligim në vitin e dytë të hijgjretit, e pejgamberi alayhi salatu wa salam i agjeroj vetëm nëntë Ramazana. Tre, në fillim ishte besimtari i lirë të zgjedh mes agjerimit dhe shpagimit apo zavendësimit të agjerimit me dhanjen ushqim një fukaras në dit. Pra një ushqim me jadhan fukaras ka qenë si kurse me agjeru një dit dhe është kanë i lirë besimtari me zgjedh mes këtyre dyrave. Por pasta ju bo obligim për çdo besimtar dhe besimtare që do të cekim pak më vonë, është bo obligim duke mos e lanë me zgjedh. E kjo, për arsye se shëriati islam është shëriati arsyes dhe hukmet apo ligjet i ka prunë në mënyrë graduale dhe shkall duke ngritur deri tek ajo më e mira, si që ndodhi dhe me çështjen e alkoolit. Aty u përdorën tre shkall, kurse tek Ramazani vetëm dy. Andaj, besimtar të duhet të ceki një gjemë rëndësi, duhet të kenë parasysh kur të bëjnë davet të tjerve, ta përdorin këtë urtësi në davet dal nga dal të ishtin në fej. Nëse një dit, ditën e partë vjen dhe dikush, fillon dhe i mbushet mendja me u falë, thot, me emocionet e tia, dua të lëshoj mjekrën. Nëse je i urtë, i thuj jo sër. Nëse nuk je i urtë, i thuj lëshoje. E nesër vjen pa mjekër dhe pa namaz, sepse nuk mund askush me i bajt krejt obligimet. Për një moment, kur Resulli Yt alayhi salatu wassalam i praktikoj dhe plëtsoj këtë fejnë nga Allah Azze ve Gjell për 23 vjetë mbi njerët më të mirë, ti nuk mundesh për një ditë. Ky adhurim futet në adhurimet trupore, sepse adhurimet ndahen në adhurime trupore dhe adhurime me para apo të holla, gjithashtu ka adhurime që është me para dhe me trup, si që është haqi, kurse prej adhurimeve me të holla është zeqati, e prej adhurimeve trupore është Ramazani, apo agjerimi. E nëse nuk ka mundësi me trup, me qka zavendësohet? Me para, e pagun, ose ja pagun një drek apo i dark, një dvarfri, për një dit. Është obligim për çdo besimtar, dhe besimtare të moshës madhore, i cili është i menqur, nuk është i çmendur pra, është i menqur, dhe nuk është i smur, apo nuk është mysafir ose udhëtar. Fillon obligueshmëria këti muaji me shqiqimin e hënës së re, e nëse është koha me mjegulla, apo nuk shihet hëna e re, atëherë, plëtsohet muaji para ti, i cili quhet Shaban, plëtsohet 30 dit. Kur të plëtsohet 30 dit, dihet se nesër sigur dhe 100%, se nuk ka, është Ramazan, se nuk ka mundësi muaji hënor me i pas 31 dit, ose 29, ose 30. E shqiqimi hënës arrihet në dy mënyra, e para përmes syrit, dhe e dyta, me mjetët teknike apo teknologjike kështu me radhë, pa marë parasysh qëfar janë ato, me kusht që me opa sigur, me cilën do që shihet, është pranuar, me kusht që kë njeri të jetë prej muslimanve, disa kanë thonë prej muslimanve të mirë. Besimtarët, si pas fjales më të sakt të djetarve, dhe me këtë mendim dhe Shekhul Islam Ibn Tejmija se duhet të fillojnë agjerimin e muajit të Ramazanit, duhet të fillojnë agjerimin e muajit Ramazanit me shtetin mas afërmi që e kanë, i cili e shqiqan hanën dhe mirët me këtë qështje, i interesën këtë qështje, e jo me shtetin më të largët. Sepse thonë djetartë, si që ndryshan dhe dalan dalja, lindja dhe përëndimi i djelit prej shtetit në shtet, gjithashtu dalja ditës dhe natës,
Gjithashtu dalan prej shtetit në shtet lindja apo dalja e hanës. Andaj me shtetin më të afërt muslimant duhet me fillu agjerimin dhe me mbaru ata, me qëllim që mos ketë kundërshtime mes muslimanve, edhe pse ka dhe mendime tjera në këtë mesele, por Ibn Tejmiju rahmetullahi alej dhe Ibn Uthejmini këtë mendime kanë. Nëse është i sëmur, i cili nuk shpreson shërim, apo është i vjetër plak apo plak, e cila nuk ka mundësi të bëhet dhe njëherë i ri, atëherë nuk agjeron, por e zanënësan agjerimin e ti duke i dhonë pra ushqim një dvarfri, pa marë parasysh është drek apo dark, lejohet ti të boj 30 apo 29, mbarët sa dit i ka Ramazani. Nëse ka 29, të bërë 29 varfën, lejohet, edhe jo jep një drek apo një dark mas Ramazanit, ose lejohet për çdo ditë mbramje me ja që nga një drek ose i dark, një dvarfrit, nga aj ushqim i cili është i përhapur dhe normal në vendin ku jeton aj. E nëse është i sëmur, i cili shpreson shërim të shpejt, jo, shërim të vonshëm mas 5 vjetë, 10 viteve, sa Allahu e din, por shërim të shpejt, që shquhet dhe si dalohet në shëriat shërimi i shpejt dhe i vonshëm, dalohet në këtë njërë. Nëse shërimi paramendohet nga mjekt, jo nga ti, se arrihet deri në Ramazanin tjetër, quhet shërimi i shpejt. Nëse nuk janë sigurt për një gjatë tillë atër, pra kalan edhe Ramazanin tjetër në vitin arshëm, konsiderohet shërim i vonshëm. Nëse është shërim i shpejt, atëherë pret nuk i jep, nuk i ushqen fukarat, por e lën që ta agjeroj kur të shërohet. E nëse është shërim i vonshëm, atëherë i ushqen fukarat, sikur se plaku dhe plaka. Nuk e ka obligim musafiri të agjeroj, por i lejohet një gjë e tillë. I lejohet një gjë e tillë nëse është më lehtë për ta. Pra, musafiri është i lirë të agjeroj apo jo, por si të bëj, si të veproj unë, kur kam met as aneja as kënej, atëherë duhet të përdoresh logikën, sepse islami është fe logikës pas argumentit. Kanë thonë djetartë islam, nëse ti në vetën tënde dhe e sheh, se për ty ma lehtë është agjerimi në udhtim se sa mas Ramazanit, atër agjeran. E nëse shetë kundër tënë, vepran si pas asaj që është ma lehtë për ty, sa Allahu Gjelle Gjelaluhu nuk e ka leju mësafiri me baj iftar veç për shkak të lehtësimit ti. E nuk duhet me kundështu një vla i cili agjeran qoft edhe me makin, me aeroplan e kështu me radhë, duke i thonë se feri udhtimi ka qenë në atë kohë me deve, ky nuk është udhtim. I tëri është udhtim dhe shëriati nuk e ka caktu me deve në kam apo me aeroplan. Gjdo udhtim lejohet të bësh iftar, por nëse janë të njajt, mesele dytë, të personi, vetë personi nëse janë të njajt, si me agjeru, si me evonu, pas udhtimit, njajt për ta. Nuk ka kur farë dallimi dhe vështirësie, atër djetarët kanë thanë, pra nëse nuk ka kur farë vështirësi, qoftë edhe 1% vështirësi, por 50-50, është gjysë anë e gjysë këni, atër kanë thanë, agjeran në udhtim, sepse Ramazani dhe ditët e ti, padyshim e kanë vlerën më të madhe, sesa ditët mas Ramazanit, për ata i cili ka mundësi të agjeroj, kurse ai që s'ka mundësi dhe ka arsyje, për ata është njëjtë si në Ramazan si mas, sepse Allahu nuk i obligon besimtar, veç aq sa kanë mundësi. Dini jonë, dinu na vlazni, është jusër, është lehtësim, 1% me pas vështirësi, 51 me 49%, 51% vështirësi, është më mirë për ty, mas e vapë me elan, dhe dhe ta kesh njëjtë shpërblimin mas agjerimit, Allahu Akbar, qëfar dinë, kjo është dini i ynë me të cilin mburemi dhe me të cilin vetëm me të dhëtë hymë gjennet e me asë një tjetër. Nëse qafiri
E pranon islamin gjysë ditës Ramazanit, apo fëmiju hynë në moshën e pubertetit, apo në bëllyk, në gjysë të ditës, atëherë kanë obligim prej ati momentit të agjerojnë deri në akşam, sepse aty u është ba aty në obligim në atë moment, s'kanë faja ta pse, ma herët se kanë pas obligim. Në gjysë ditës filan agjerimin, apo kure ka pranu islamin, qoftë edhe një orë para iftarit apo gjysëm ore, dhe i pranohet ajo ditë dhe thonë dietarët nuk ka nevojë me e zamëncu mas Ramazanit, sepse nuk e ka pas obligim, që ka me bo ai? Nuk e kanë obligim agjerimin e Ramazanit, femrat me, menstruacione, lehoni, shtatzana dhe gruaja që e ka fëmijën në gjitë vetë, e friksohen këto dytë fundit, pra gruaja shtatzana dhe e që e ka fëmijën në gjitë, nëse friksohen qoftë edhe pak për evladin e vetë, në barkë se nuk po ju shqehet si duhet, apo nuk ka qumësht për ta, pasi ti ketë lindë sa duhet, i lejohet, bile sunnet është me e prish agjerimin dhe e zavëncën mas Ramazanit, e sevapët i ka të njëjta, pra që të katrat, me gruaja me menstruacione, ajo me lehoni, shtatzana, e katrta, nëse duhet të lanë agjerimin dhe pas e zavëncën për çdo ditë të Ramazanit, nga sa, vetëm nga një ditë agjerojnë. Për të plotësu agjerimi, duhet të ndalemi nga çdo ushqim dhe pije, nga lindja e mëngjesit, e agimit, jo nga lindja djelit. Ka dalim të kenë kujdes ata që nuk mund të bëjnë, të dalojnë lindjen e agimit dhe të mëngjesit dhe të djelit. Agimi është tjetër apo mëngjesi, djeli është tjetër. Ndryshe, në popull njihet lindja e agimit me fjallën dhe në për takvim a shkruun imsaki. Aja është lindja e agimit ose mëngjesit, prej aty është obligim, prej aty momenti e deri në perëndimin e djelit, qoftë duke e shiqu dhe u bazu në takvimin e vendit tënd, apo duke u bazu në malin që e ke më afër qytetit dhe fshatit tënd, i cili kur futet djeli, pasit futet pas aty mali, ti nuk e sheh, edhe nëse në kodrën tjetër dhe në fshatra tjerë, akoma është djeli, apo shihen rrezet e ti. Sepse të ti merë fund agjerimi në momentin kur ka përëndu në vendin tënd djeli dhe shtëpin tënd apo trupin tënd, e ka kaplu hija e mbramjes. E nëse, pas imsakit qoftë edhe 1-2-3 minuta, ose e bënën dhe hanu shqim me vetë dije, duke ditë se ka hy koha imsakit, gjithashtu e prish apo bën iftar 1-2 apo 3 minuta para përëndimit djelit, atëherë ka prish Ramazanin, agjerimin e ti. Nëse e bën me vetë dije, e nëse e bën pa vetë dije, gjdo kujtë Allahu ja falë dhe ja din zemrën, me qëfar një jetë e ka bënë. Nëse dikujt i ban dëm shëndetësor të vogël agjerimi, e ka me kruh me agjeru. Nëse i ban dëm të madh, e ka haram me agjeru, si pas fjales e shumicës e djetarve, dhe duhet të prish agjerimin, sepse dini islam nuk është dërgu me prish njerëz për me nëreq, për me bo bura dhe ymmet pastër dhe të shëndosh, e jo njerëz të smut, edhe me i smu dhe me i vdek njerëzit apo me lamar shpirtin. Dinu na dinu ljusër, kjo është parull e dinit ton, se feja jon është feja e lehtësimit e jo vështirësive. Andaj, ai që thot, ose shpif për islamin se i mundan njerëzit e kështu më radhë, nuk është e vërtet dhe ai është vetëm shpifës dhe gënjeshtar. Dini jon është lehtësim dhe e ka haram të agjeroj ai që e ka vështirë. Bile djetarë kanë thanë, nëse shëh në vete se të ka mundu etja e madhe, vëllahi lejohet të prishish agjerimin dhe të pish uj. Atë sa ke nevoj dhe e zavëncan vetëm me një ditë, por të gjitha vlazni, edhe nëse pra
rregulli i parë, je pak i smur, apo dëmton pak, ose shumë, apo je i etur shumë dhe tepër. Të gjitha marrën nga ti dhe nga zemra jote, dhe Allahu Xhalla Xhelaluhu ta din ty, gjendjen tonë në vërtetë a ke qenë ashtu, apo je duke na mashtru neve. E kush mundohet me i mashtru muslimant, aje ka mashtru vetën, e Allahun askush nuk mundet ta mashtroj, sepse Allahu alimum bimatus sudur, është i ditur për ata që njerëzit kanë në gjoksat dhe në mendin e tyre, nga e mira dhe e keqja, nga e sakta dhe mashtrimi. Mesele, nëse dikush pra lejohet tëmë pak më parë se të prishët agjerimi për shëndetin tëndë, por nëse e prish agjerimin për shëndetin dhe për të mirën e dikuj tjetër, nëse e shëhën rrezik qoftë jetën e ti, shëndetin e ti, apo ndoj pjesë trupit e ti, si për shambull, dikush është duke u mbytur në ujë dhe futesh që ta shpëton, apo dikush është duke u djegur, e kështu me radhë raste tjera, dhe ty me këtë gjendje duke i ndihmu dhe ja shpëtu jetën atit prishet agjerimi, a thua, ke mëkat apo ke sevap, a thua pas Ramazanit nëse agjeron, atë dit, atë konsiderohet si në Ramazan, apo më pak sevape ke. Jo, vallahi, ka sevape, thonë djetarët shumë, ma te për sësa nëse nuk e prish agjerimin, bile për kundrazi, nëse e lenë të vdes vlahun e ti, është mëkatar dhe ka mundësi me e shpëtu, pra nëse ka mundësi me e shpëtu dhe e lenë të vdes, është mëkatar, por e shpëton jetën e ti dhe ka sevape për atë gjë, sepse me e shpëtu një njeri është sikur se me e shpëtu mbarë botën, dhe me e lanë me vdek apo me e mbyt një njeri është sikur se me e mbyt tërë botën. Aqë më katë, e pas Ramazanit kura agjeron një dit, i zavendësohet sikur se ta këtë agjeru në Ramazan. Nëse dikush vendos agjerimin në mëngjes, bën një jetë, pas disa ore, i bjet fikt, apo qmendet, apo ndodh të futet në gjendje kome, e kështu me radhë, në mramje i del, pia, i kthehet vet dia, e kështu me radhë, këti njeri ju, nuk i vlen ajo ditë e agjerimit, sepse me humbjen e vet dijes, prishet agjerimi. Andaj, duhet të zamenësaj pas Ramazanit, kurse ajë njeri i cili flen, pra, nuk e kam vëdijen me qmendje kështu më radhë, por vetëm vjen të flej dhe të nditën flen, këti nuk i prishet agjerimi, por ka mëkat vetëm dhe e ka veç haram, një gjatë tilë me i humë namazet e kështu më radhë dhe me e kalu ditën vetëm në gjumë. Andaj, këti nuk i prishet agjerimi, por e ka të ndaluar një gjatë të tilë dhe nuk është prej sifateve apo cilësive të muslimanve. Pa tjetër, thamë duhet të ketë një jetin në zemrën e ti, sepse asë një agjerim, asë një adhurim nuk pranohet pa një jetë. E, djetarët kanë thonë se disa prej tyre kanë thonë është e lejuar në fillim të mujt me bon një jetë për kretë Ramazanin, e disa tjerë thonë që gjdo mëngjes duhet me bo një jetë për atë ditë. E këmendimi i dytë është pak më i fortë dhe më i qetë për zemrën. Qka prish agjerimin dhe qka nuk e prish? E prish gjdo ushqim apo pije e cila futet për mes gojës apo mundës dhe arrin për mes tyren lukës. Pikat të cilat pikohet me to syri apo ilaqet që futen sy, nuk e prishin agjerimin nëse, edhe nëse ndëgjan shijen e ti brenda në shpirt, në fyt, posht, e nëse të shkon prej syrit në gojt, mledhet, pasaj e përbim të prishet agjerimin. Po ashtu, gjdo ilaqë
cili merët nga mrapa apo nga prapanica nuk e prish agjerimin sepse nuk shkon në luks. Gjithashtu, injekcionet nëse merën në vena apo damar e prishin agjerimin, e nëse jo, apo mirë po nëse merën diku tjetër në trup, nuk e prishin atë. Nëse vjell, apo këthen që thonë disa, me qëllim i prishet agjerimi, e nëse ndodh pa qëllim, nuk i prishet qoftë pak apo shumë. Dalja e spermës me epsh, gjithashtu e prish, e jo nga sëmundja dhe vështirësit e dënimit apo të rafjes. Lejohet besimtarit i afrohet gruas së tij në çdo mënyrë përveç marrëdhënieve intime me kusht nëse është i sigurt se një gjë e tillë nuk arrin deri tek dalja e spermës. Është më mirë të ikësh dhanjes së gjakut në këtë muaj, por nëse është çështja më rëndësi dhe serioze, lejohet dhe nuk të prishet agjerimi. Gjatë ditëve të Ramazanit janë të ndaluara marrëdhëniet intime, kurse gjatë natës jo, edhe pse në fillim të Islamit ishte ndaluar edhe gjatë natës. Të gjitha këto ndalesa dhe prishje të agjerimit që i ceka më lartë janë shkak për me ta prish këtë agjerim. Nëse të gjitha bëhen me vetdije, çdo gjë që bëhet në Islam pa vetdije, Allahu Gjelle Gjelaluhu e fal. Sa që Ibn Abbasi dhe Mujahidi, si pas transmitimit të Imam Bukhariut në sahihin e ti, thonë edhe nëse bën marrëdhënie intime me gruan e ti, duke haruar se është Ramazan, nuk i prishet agjerimi vllazni, deri në këtë gjendje, e mos pyet për tjerat, mos pyet për ngrënien e bukës, pirjen e ujit, apo diçka tjetër, sepse Rasuli alayhi salatu wassalam thot kush hana po pin diçka duke pa vetdije, pra me harres në Ramazan, le ta vazhdoj agjerimin e tij, se Allahu Jalla Jalaluhu e ka ushqyer atë njeri, Allahu Jalla Jalaluhu e ka qastit vllaznia atë njeri. I bëft mirë ati, edhe mës tjanin dhe mës bëhat vezvesa aspak, se mës jesh prish agjerimi, se këto janë vezveset shejtanit, dhe vezveset e shejtanit janë më të rrezikshme të ndin, sepse qenë njeri në dalalet dhe në humbje dan nga dan. Nëse në fyt i futet një miz, apo diçka tjetër, apo ty në duhani, gjithashtu kokër dheju, ose ndodhë në andër që t'i del sperma, ose përbindo një copë ushqimi, i cili i kam betur, e cila i kam betur në përdhëmbë, të gjitha këto nëse ndodhin prapë pa qëllim, thamë nuk i prishet agjerimi. Lejohet futja ujit në gojë, apo larja, ose lagja buzve nëse të janë terur dhe tharë, me qëllim mësë shkoj asgja mrenda në fytë. Gjdo prishje agjerimit vllazni, zavendësohet me qëllim nëse bëhet, zavendësohet mas Ramazanit me një ditë agjerim. Një ditë agjeran mas Ramazanit, përveç nëse kjo prishje bëhet me marrëdhënie intime, atëherë duhet zavendësohet me 60 ditë mas Ramazanit, me kusht që këto 60 ditë të janë të ngjitura njëra me tjetërën, jo me i këput, përveç lejohet të shkëputen me zvete nëse ke shkak arsye që shëriati ta pranan, si që është udhtimi, si që është sëmundja, si që janë ditët e ndaluara për agjerim, dy bajramet ndërpret, gjithashtu si që janë të gruaja të përmuaj shmet esaja kur është e papastër, ndërpret pasta e vazhdan. Por këtu është një meselë tjetër më rëndësi. Nëse burri
Urdhëron gruan me forcë për një gjë të tillë. Atëherë gruaja nuk ia xheron 60 ditë mas Ramazanit për ta zëvendësuar ditë, por vetëm një ditë, sepse nuk ka ndonjë një gjë e tillë me dëshirën e saj. Nëse nuk munden, ose para, nëse nuk munden t'ia xherojnë 60 ditë, atëherë ju shqejnë 60 të varfër. 60 varfër ja japin një drek apo një dark. Është urejtur ta të bësh pështymën ngoj, pasaj ta përbish gjatë ditëve të Ramazanit. Nëse nga brëndësia e barkut i del diçka, pasaj atëherë nuk lejohet që ta kthej prapë, sepse ja prish këtë agjerim, për duhet ta hedh, ta gjuaj jashtë. Nuk është e pëlqyeshme ta kërkosh ushqimin me gjuhë në këto ditë të Ramazanit pa arsye, por lejohet me arsye ta kërkosh me kusht që të pështysh pastaj dhe mos të shkojë asgjë brenda në luks. Është farz vllazni të largohesh nga gënjeshtra, nga rana, nga mashtrimet, nga përgojimi dhe nënçmimi në këtë muaj, siç është haram edhe para dhe pas këti muaje. Allahu Jalla Jalaluhu ose Rasuli sallallahu alaihi wa sallam në thot, kush nuk e lën mashtrimin, gënjeshtrën dhe të punuarit me ta në Ramazan, nuk ka Allahu Jalla Jalaluhu nevoj me lën ushqimin dhe pijen në këtë muaj. Vllazni, nëse me logik vesh pak mendon muslimani, atëherë thot kështu, si ka mundësi njeriu të ndalohet për Allahun Gjelle Gjelaluhu nga ushqimi dhe ujin këtë muaj të shajt, të cilat janë të lejume dhe janë farz me i përdor mas këti muaje, si ndalohet për Allahun këtë muaj nga këto gjerat lejuara, e nuk ndalohet në këtë muaj nga gjerat që nga origina atyre janë ndalume, nga gënjeshtrat. Snalet prej asaj në Ramazan, e jashtë Ramazanit, e ndalet prej ushqimit, thot për Allahun po e baj. Pse nuk po e ban edhe këtë për Allahun me ndal, me u largu prej këtyre të cilat i ke haram në Ramazan dhe pas ti, gjithashtu edhe para ti. Është sunet që nëse dikush të shan, apo don të sulmoj, ti thuash, duke u larguar prej ti, unë jam njeri që agjeraj. Po ashtu, është sunet të vonohet syfyri deri në momentet e fundit, kurse të ngutet iftari me njëherë, e bile, është mirë që disa minuta para iftarit të shtrohet sofra dhe të mbledhen antarët e familjes rreth saj dhe që të gjithë të bëjnë dua, përveç nëse duhet, si që është tradit në vendin tërë me shku me e falë akshamin në gjami, edhe pse kish me qenë përqyshme me vonu akshamin në për gjamiën këtë muj, disa minuta deri sa të bëjnë iftar, qofte edhe me një hurmë dhe me një gotë uj në shpit, me familjen e vetë dhe të mbledhur rrëth sofrës, pastaj me shku me e falë namazin e akshamit. Në momentet që hynë koha e iftarit, së pari, duhet ta bëj duan, pastaj të fillojt në gran, të haj. Prej duave që kanë ardhur nga pejgamberi alaihi salatu wa salam janë disa, e prej më të saktave është kja, dhe hebe dhamau, wa btellet il uruku, wa thabet el ajru, insha Allah. Dhe hebe dhamau, shkoj, etja, wa btellet il uruku, u teren njërësët, wa thabet el ajru, insha Allah. Edhe kam met sevapi inshallah. Këtë hadith e transmeton Imam Ahmedi, Ibn Sunni, gjithashtu Ibn Hibbani, dhe e ka senedin Hasan. Nuk është mirë dëvënohet zavendësimi i agjërimit nëse të ka ikë një ditë me elan, me zavendësu veç pak para Ramazanit tjetër. Edhe pse lejohet me arsye të vonohet edhe mas Ramazanit tjetër,
Siç ve prante Ayşe radiyallahu anha, kur ditët e menstruacioneve të saja, nuk mund t'i zavendësonte vetëm në Shaban, pra disa ditë para Ramazanit tjetër. Pse? E bante këtë gjallaz një më arsye, nga se ishte në zantë me pejgamberin alaihi salatu wassalam, si vllazni e nxant me rasulin alaihi salatu wassalam. Dietar kanton nga se i bante izmet vllazni, izmet i bante rasulit alaihi salatu wassalam në shtratin e tij. Pra, siç e ka obligim çdo grua, me kujdes për burrin e vet dhe me u ba mbrojtse burrit saj, që mos të shiqojnë haram, mos të shkoj mendja për haram. Aja është kriju dhe i është kushtu ati burri që aj mështi mbaj mend nesër apo në rrugë kur del tek gratë e muslimanve dhe vajzat e tyne. Nëse vdes pa e zavendësua gjerimin e Ramazanit, atëherë e agjeron për ta e zavendësan përgjegjësi i ti, fëmiju i ti e kështu më radhë, nëse nuk mundet, atër e pagun duke i dhanu shqim një dvarfri. Nata katrit vlazni, kërkohet në 10 ditë të fundit të Ramazanit, në ato qifte dhe ato teke, por ma e sakt dhe ma afer është në netët teke, pra në 5 teke, në natën e 21, 23, 25, 27 dhe 29, këto dit, këto net është më afër, më po, ndodhë që këtë vit jetë në natën e 21, vitin tjetër natët e 27, pra lëviz dhe nuk rinë gjithmonë në një vend. Në ato net, pra në 10 net të fundit, është sunnet të bëhen shumë dua. E prej duave më të mira është Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Dy transmetime, të cilat janë me transmetuar me sened sahih te Imam Ahmedi dhe tek Tirmidhiu dhe Ibn Majah, që do të thotë Allah ti je falës, andaj falmi mua mëkatet. Kurse transmetimi i dytë, o Allah, ti je falës dhe fisnik, andaj falmi më mua mëkatet e mija. Është mirë të falen taravit vllazni deri në fund me imam, sepse nëse ndodhë falësh deri në fund me imam, shkruhet ajo natë si kurse je falë deri në sabah. Gjithashtu është sunet që sa më shumë të lexosh Kur'an e Rasulit, e mësën të Kur'anin me Gjibrilin a.s. Gjdo Ramazan nga një herë e lezante, e në Ramazanin e fundit e lezaj dyherë. Gjithashtu është sunet që në 10 ditë të fundit Ramazanit të futen besimtarët në i'tikaf, të rinë në përgjami të Allahut Gjelle Gjelalu, me qëllim që të largohen nga problemet e dunjas dhe t'jepen vetëm mas adhurimit të Allahut Gjelle Gjelalu. Të rinë gjami, të harrojnë grunë, të harrojnë e vladin e vetë, të harrojnë problemet e dunjas, të kthehen vetëm të këzoti Gjelle Gjelalu. E lejohet në çdo gjami të bësh i'tikaf, të flesh aty, me kusht, pra nuk është kusht që të falet në to gjumaja, por është kusht që të falen 5 vaktet, sa i përket grave, edhe atyre u lejohet të futen në i'tikaf, edhe nëse në ato gjami nuk falen 5 vaktet, vetëm të ketë amnin gjami me kusht të këgratë, nëse nuk janë fitne dhe nuk ju bëjnë fitne burave dhe është gjamia e veçant vetëm për ato. Nuk lejohet të dalish nga i'tikafi përveç për nevojat tua parësore dhe personale që i ke pa tjetër. Nuk është pa tjetër i'tikaf të rish deri pra 10 ditë të fundit, sa do pak që rinë të pranohet aje e t'i kapë dhe kese vapë qatë sa rinë, lejohet me najtë 5 orë, 10 orë, një natë, prej taraviz deri në sabah, sa të rinë e t'i kapë qatë se vapë ki.
Hemen açsam aşım, açalım aşım kesi var. Pas, ditesin yeste şartı Ramazanit, fillohet të jepet sadakatul fitri, e cila është pastrim për agjerimin e besimtarit nga çdo mëkat që e ka bën këtë muaj. Pra pas natës 27 Ramazanit fillon sadakatul fitri të jepet, e cili është obligim për çdo besimtar i moshës madhore apo fëmi, bile disa dhe është mirë edhe për ata që janë akoma në barkun e nënave të veta dhe nuk kanë lindur. Ajo u jepet, pra sadakatul fitri, u jepet të llojeve të njerëzve, të cilët janë të cekur në ajetin e 60 të surës Tawbe. Andaj, ai që dëshiron, letë kthehet të kjo sure dhe letë i shiqon se kush janë ata. Ajeti 60 i surës Tawbe. Nuk jepet dhe nuk lejohet dhe është bidat. Dhe është bidat dhe çdo bidat është humbje dhe çdo humbje të çon në xhehenamit. Që t'i jepen para vitrat, duhet t'i jepet ushqim vllazni, t'u jepet fukarave dhe atyre që e meritojnë, jo atyre që ecin me kera nga më të mirët, jo atyre që i kanë zyrat me mërmer, jo atyre që i zbukurojnë vendet e punës veta, e mos flas më tepër, por ata që e meritojnë, ata që Allahu Gjelle Gjelalu mu jau ka bo halal në ajetin 60 surët të u beh askuj tjetër dhe është haram. Por edhe nëse i jepet një fukaras 10.000, 100.000 euro halal i kofshin, sa Allahu ja ka bo halal, ti nuk mund është me ja bo haram. Pra duhet jepet ushqim nga ato ushqime që janë të njohura dhe të përhapura në vendin tonë dhe që hahen, si që është jelë mili, makaronat, orizi, pasuli, kumbirat e kështu me radhë, të gjitha ushqimet që i përdorim në vendet tona, dhe jepet me kilogram, pra, prapërsisht sa'i i pejgamberit apo e në Rasulit alaihi salatu vesselam, prej 2 gjysë, dhe në 2.700 gram, 2 kg e 700 gram, ka qenë i madhë, por djetarët kanë thonë, ma sigurt, 3 kg për person, e nëse jetë ma shumë, Allahu nuk ta humbë, por ta shkruun të fleta apo libri i sevapëve tuar. E është ma synet që sadakatul fitri të jepet pas namazit të sabahut, ditën e bajramit dhe para namazit bajramit, gjë e cila nuk ka mundësi të ndodhë në vendin tonë. Po ashtu, vllazni, është sunnet që në fund Ramazanit, ose kur të përfundoj ai, të pastrohemi, të lahemi, dhe të bëjmë iftar në sabah, ditën e bajramit, dhe të shkojmë në xhami herët, për të falur sabahin, pastaj për të falur namazin e bajramit. Elus Allahu Gjelle Gjelaluhu që të gjithë muslimanve edhe neve bashkë me ta të ne i falë më katët, të ne bëj kabul këtë muj i cili po na vjen dhe po e presim me padurim. Gjithashtu, pra përveç agjerimit, leximin ton, Kur'anit, namazet tona, taravit tona, e gjdo pun dhe frymëmarrje që bëjmë për Allahun, të na bëjë kabul, e lusë në fund Allahun Gjelle Gjelalu, së pari të na bëjë nasib, të na bëjë të mundur të apresim këtë muaj, dhe të dalim prej ti, faqe bardhë, mëstja marrim ftyrën vetës, dinit ton dhe fjales ton dhe gjumës që temi me cilën temi la ilahe illallah, para Allahut mës t'ja marim ftyrën vetës dhe para me laqeve ti. Elus Allahun Gjelle Gjelaluhu që këto fjal t'ken dalë dhe t'ken buru nga zemra dhe t'ken hy në zemra të vatni dhe t'mi dhe t'kem dobi që të gjithë prej tyre. Allahumma amin wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi Muhammed wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
الشهم من للبذل ساء قدر ما كان من أجل ولكن نحن لولاك لما شدنا اتحاد ولكن نحن لولاك لما شدنا اتحاد ليكن يومك للشعب ودادا ليكن حبك للأرض مداد قلم أنت فكم عبرت عنها وبنيت المجد أطوادا شداد أنت يا ملهم شعب أن يبر وعشت كم حققت للشعب مراد.